Në të ditë historike, qytetarët e shfrytëzojnë për të festuar në mënyra nga më të ndryshme, shumë të organizuar në ambjente të ndryshme, me miqe të tjerë, duke udhëtuar jashtë vendit. Sipas traditës, në rrugë, por edhe në shumë banesa, valvitet flamuri kuqezi, ndërsa lokalet kanë bërë gati mbrëmjet festive, ku do të luhet muzikë shqiptare. Megjithatë, shumë prej qytetarëve nuk e kanë të qartë se çfarë simbolizon 29 nëntori. 80 vjet liri, mos gaboj, kushtetuese. Në fakt për mua është më shumë një festë e brendshme shpirtërore, pasi nuk është se mund ta festoj shumë mirë. Kjo është ngjitja e flamurit, nuk e festoj të drejtën. 29-ta? Unë di që është dita e flamurit. Pse festojmë të drejtën? Është në pavarësisë. Ja pra ne erdhëm se ne jetojmë jashtë, po erdhëm këtu për ta festuar me ju. 29-ta ishte dita e shlirimit të Tadeut. Kështu nuk shoh ne gzim të madh. Dje kishte diçka, sot s'ka se jo, nuk e di se pse. E sot festojmë ditën e pavarësisë. Ndërkohë Bashkia e Tiranës nuk ka planifikuar asnjë aktivitet në 80 vjetorin e çlirimit.